Ish kënaqësi që kur rikthehem në Korçë mbas analizës vjetore. Në fakt doja që mbledhja të ishte kishte një pjesëmarrje më të gjerë, të ishin dhe oficerët e policisë gjyqësore. Por për shkak të situatës jo të zakonshme të krijuar nga pandemia, jemi detyruar ta kryejmë në një numër më të kufizuar të personave. Gjithsesi, në fakt ajo për çfarë ne kemi ardhur sot dhe doni të bëni këtë takim me prokurorët e prokurisë Korçës lidhet me disa faktorë. Së pari, është një moment i rëndësishëm në prokurorinë shqiptare, krimi i disa seksioneve të cilët do të hetojnë krimi financiar, pastrimin e produkteve të veprës penale, si dhe asetet me origjinë kriminale. Është një moment i rëndësishëm pasi ka nevojë për një intensifikim të punës sonë drejtim të hetimit të këtyre veprave penale. Dhe kjo jo vetëm për shkak të, le të themi, raporteve ndërkombëtare të cilat e vlerësojnë jo pozitivisht Shqipërinë në këtë drejtim, por edhe për shkak sepse puna jon në drejtim të hetimit të krimit financiar apo të pastrimit të produkteve të veprës penale ka një ndikim të drejtë për drejtë në disa drejtime në jetën e vendit. Për këtë arsye, mirë funksionimi i këtyre seksioneve, unë mendoj se është thelbësor për performancën e prokurorisë në përgjithësi. Pa tjetër që nisur edhe nga memorandumi bashkëpunimit që ne kemi nënshkruar, suksesi këtyre strukturave varet në radhë parë nga koordinimi me institucionet e tjera, organet e tjera legjislatuese, si që janë policia e shtetit, drejtoria e tatimeve, doganave, drejtoria e parandalimit pastrimit parave dhe agjensitë të tjera. Dhe puna juaj nuk mundet në asnjë moment të jetë e shkëputur prej këtyre organizmave. Por gjithsesi, ajo që unë do doja në fakt të vija theksin, duke u nisur edhe nga statistikat e viteve të mëparshme, por edhe nga statistikat e gjashtëmujorit vitit 2020, duhet të konstatoj që numri i veprave penale të cilat hetohen dhe që lidhen me krimin financiar, me pastrimin e produkteve, mbetet relativisht i ulët në prokurorinë rreth gjyqësor Korçë. Kjo në fakt imponon tek ju një qasje tjetër, një qasje proaktive. Kërkohet që nga ana e prokurorëve të prokurorisë së Korçës të vlerësohet çdo burim informacioni që lidhet me evazionin fiskal, që lidhet me pastrimin e parave, që lidhet me asetet kriminale. Ashtu si edhe nuk mundet të lihet jashtë vëmendjes çdo lloj njoftimi që ju mund të merrni nga media, nga informacioni të cilin shpeshherë media e vënë në dispozicion të publikut dhe që ju nuk mundet ta neglizhoni. Kjo qasje është thelbësore për sukses. Ju nuk mund të keni një rol pasiv. Dhe vetëm kështu besoj se ne mundet kemi një hop cilësor në drejtim të ngritjes performancës, por jo vetëm, po dhe në drejtim të rritjes e numrit të çështjeve të cilat ne trajtojmë përsa i përket këtij grupi i veprash penale. Unë dua të trajtoj dhe 2-3 probleme të tjera të cilat janë mjaft të rëndësishme për mirë funksionimin e prokurorisë. Në muajin korrik, nga ana e prokurorit përgjithshëm është miratuar udhëzimi për marrëdhëniet mes drejtuesve dhe prokurorëve. Ky udhëzim është thelbësor për mirë funksionimin e zyrave të prokurorive dhe rrethëve gjyqësore. Pse? Sepse ai në fakt kërkon të garantojë atë çfarë ligji tashmë ua ka dhënë prokurorëve, atë që kushtetuta ua garanton prokurorëve, pavarësinë në vendimarrje. Përmes instrumentave të cilët ne kemi parashikuar në ligj, në aktin në ligjor, neve i kemi dhënë mundësi çdo prokurori të mbrojë me fanatizëm pavarësinë e tij në vendimarrje, ndërkohë që i kemi dhënë mundësinë drejtuesve të prokurorisë, i kemi dhënë instrumentat që ata t'i përdorin për të siguruar kohezionin e institucionit, duke respektuar në gjithë kohë si rolin e tyre, por ndërkohë edhe rolin e prokurorëve në ushtrimin e funksioneve të tyre kushtetuese dhe ligjore. Unë mendoj që në këtë drejtim prokuroria e Korçës ka qenë deri tani një prokurori model
dhe vlen të përmendet si shembull pozitiv për mënyrën se si janë zbatuar të gjitha rregullimet ligjore dhe nënligjore në drejtim të marrëdhënieve mes drejtuesve dhe prokurorëve. Por mos harrojmë asnjëherë që këto janë marrëdhënie mjaft delikate dhe kërkojnë një përmendje maksimale. Ne kemi krijuar për këtë qëllim në prokurorinë e përgjithshme një sektor të monitorimit, i cili do të mbikëqyrë mënyrën se si do të funksionojnë këto marrëdhënie, se si do të respektohen këto udhëzime. Regjistri i brendshëm i cili i për qarkullimin e dokumentave i cili krijohet në bazë të udhëzimit në fakt do të jetë le të themi thelbësor për mënyrën se si ju do të procedoni. Kjo do të siguroj transparencën dhe do të jetë garancia për gjithë secili për jush. Prokuroria e përgjithshme do të jetë mjaft e vëmendshme në këtë drejtim, por ndërkohë edhe juve duhet të keni besim, të duhet të gjeni do të gjenim mbështetjen dhe sigurinë tek prokuroria e përgjithshme në drejtim të çdo rasti të cënimit të elementëve të pavarësisë apo të funksionimit të organit të prokurorisë. Nëse neve nuk do të jemi neglizhent, nëse nuk do të jemi pasiv, por do të kemi besim, do të ndërtojmë marrëdhënien jo mbi bazën e paragjykimit, por mbi bazën e principeve, ju siguroj që çdo gjë do të funksionojë mirë. Ju jeni prokuror të Republikës Shqipërisë. Juve duhet garantoni sundimin e ligjit. Juve duhet të ruani pavarësinë. Te pavarësia nuk lidhet vetëm me aftësinë që keni ju për të marrë vendime në raport me drejtuesin. Kjo lidhet në radh të parë me pavarësinë ndaj ndërhyrjes së çdo faktori të jashtëm në punën tuaj. Qofshin këta faktor politik, faktor biznesit apo faktor të tjerë. Askush sot nuk mundet të ndikoj në punën e prokurorisë. Juve sot jeni të garantuar plotësisht nga ligji për të mos e lejuar të ndodhin fenomenet të tila. Ju siguroj që nëse ju do të përmbushin dhe tyrën tuaj me besnikëri nga ligjit, në qofë se ju do të performoni ashtu si që kërkohet, të gjitha këto garanci që ju anë dhënë, do të rrisin pa tjetër jo vedem cilësin e punës, do të sjedhin jo vetëm rezultate, por do të rrisim atë që neve në mungon, besimin e publikut. Kjo është sfida jonë për vitet që vinë, të rrisim besimin e publikut. Dhe nëse ne do arrim të bëjmë këtë, atere ju siguroj që puna është dhe njërit për jush, kontributi është dhe njërit për jush, do të vlerësohet maksimalisht. Në këtë drejtim, neve kemi tashmë hyrë dhe një proces tjetër mjaft rëndësishëm, i cili është procesi i zgjedhjes së drejtuesve të rinj të prokurorisë. Patjetër që reforma nuk përfundoi me krijimin e prokurorisë posaçme dhe as me zgjedhjen e drejtuesit të prokurorisë përgjithshme. Reforma është duke u plotësuar dhe reforma nuk është vetëm në formë, por duhet të jetë edhe në përmbajtje. Në këtë kontekst është mjaft e rëndësishëm procesi zgjedhjes së drejtuesve të prokurorisë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Besoj shumë shpejt do të nisë faza e çeljes vendeve vakant për të kandiduar në pozicione drejtuese të gjitha prokurorëve e rrethëve gjyqësore. Dhe ky është një moment mjaft delikat, sepse ashtu siç ju e keni vënë re tashmë, është shumë i rëndësishëm raporti që krijohet mes drejtuesit të prokurorisë dhe prokurorëve në kontekstin e ri kushtetuese dhe ligjor. Prokuroria e përgjithshme nuk do të rrinë indiferente ndaj këtij procesi. Përkundrazi, ne do ta vëzhgojmë atë nga afër dhe do të asistojmë patjetër Këshillin e Lartë Prokurorisë me të gjithë informacionin që ne disponojmë. Ne mendojmë, vlerësojmë dhe besojmë se ky proces duhet bazohet mbi kriteret të tila si merita profesionale, integriteti, por ndërkohë duhet të jetë një proces mjaft transparent. Për të ndihmuar Këshillin e Lartë Prokurorisë në këtë proces, për gjatë këtyre muajve, neve kemi monitoruar me kujdes punën e çdo drejtuesi prokurorie në çdo prokurori të rrethit gjyqësor dhe do të sigurojmë informacionin e nevojshëm për Këshillin e Lartë Prokurorisë, për çdo drejtues për të cilin ne kemi konstatuar probleme në mënyrën se si ata kanë kryer detyrat e tyre. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme, pasi nuk mundet në asnjë mënyrë të shkëputet ajo çfarë ata kanë bërë përgjatë kësaj periudhe, kur kanë qenë të caktuar përkohësisht në kryerjen e detyrës së drejtuesit, nga vlerësimi që do të bëhet
nga Këshilli I Lartë I Prokurorisë për përzgjedhjen e tyre për një mandat 3-vjeçar. Nëse ne do të dështojmë në mënyrën se si do të përzgjedhin drejtuesit e prokurorisë për 3 vitet e ardhshme, kjo do të ishte parathënie e një dështimi të funksionimit të prokurorisë dhe pa tjetër që do të ishte, le të themi, një pengesë e madhe për këdo nga ne në realizimin e objektivave që kemi për ato që farë folëm në parë, rritjen e rezultateve në luftën ndaj krimit dhe rritjen e besimit të publikut. Këto ishin në fakt mesazhet që unë duhet të ju përcjellja sot. Ne ngelemi për herë të hapur për të siguruar të gjithë mbështetjen e nevojshme që ju do të keni për punën tuaj dhe sidomos për seksionin e krijuar Rishtazi për hetimin financiar dhe për pastrimin e produkteve të veprës penale. Kemi kontaktuar me misionet e ndihmës ndërkombëtare në Shqipëri dhe besoj se do të sigurojmë edhe trajnimet e nevojshme që ju do të keni nevojë në këtë drejtim. Megjithatë, ne jemi të hapur për çdo propozim që do të vijë nga ana juaj dhe do të gjeni tek ne të gjithë mbështetjen e nevojshme për të siguruar realizimin e objektivave që kemi vendosur vetes. Mos harroni asnjëherë, ne kemi detyrime në kuadrin institucional, jo vetëm nga ato në kuadrin të çfarë ne vendosim si institucion I pavarur, por ne bashkëveprojmë edhe me institucionet e tjera. Neve duhet patjetër të ndjekim rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë për luftën ndaj krimit. Duhet patjetër që të mbajmë konsiderat rekomandimet e Këshillit të Ministrave në luftën ndaj krimit. Pak kohë më parë të gjithë drejtuesve të prokurorive ju kemi dërguar një udhëzim për zbatimin e rekomandimit të Këshillit të Ministrave dhe ju kemi kërkuar një informacion për mënyrën se si ata po operojnë të këtë drejtim. Këto element nuk duhet të nëblefsojnë asnjëherë. Ne duhet bashkërëndojmë punën me të gjitha institucionet e tjera, me gjithë organet e tjera ligjzbatuese për të vendosur prioritetet e njëjta në luftën ndaj krimit dhe për të bashkërënduar punën tonë. Të gjitha elementë së bashku, në qoftë se ne do arrim të organizohemi në formën e duhur, të gjejmë formën e duhur të bashkëpunimit, të kemi të njëjtën frymë të bashkëveprimit, besoj të gjitha janë elementë të cilët do na ndihmojnë dhe në fund vitit do të kemi rezultatet që presim pavarësisht edhe situatës si jashtëzakonshme që tashmë vendi po kalon për shkak pandemisë. U këto kisha për të thënë drejtuesja se ka diçka për të shtuar. Falenderoj prokurorin për mesazhet që përcolli dhe nëse prokurori përshëndesim në pak të marrjen e dy udhëzimeve dhe iniciativën e prokurorit për disponuar me dy udhëzime të cilat orientojnë krimin e seksioneve, të posaçme të cilat do kenë në fokus hetimin e krimit ekonomik dhe financiar. Unë vlerësoj se shumë e rëndësishme krimi këtyre seksioneve, unifikimi në krimi seksioneve në prokurorit nuk e rëndësishme të vendit. Pasi vlerësoj se caktimi I prokurorëve të specializuar për protokollet posaçme të hetimit që lidhen me hetimin e krimit ekonomik financiar pastime produkteve të veprave penale, është do të shërbej edhe rritjes së efektivitetit në luftën kundër krimit ekonomik në përgjithësi. Përsosjes sa I takon drejtimit të hetimit dhe protokollave specifike të hetimit të këtyre tipologjisë veprash penale të cilat janë kompetencë. Që edhe bashkëpunimi me institucionet e tjera ligjzbatuese të jetë I frytshëm në nivele të tilla që edhe rezultati I kërkuar dhe I pritur nga ana jonë të jetë ai që e presim. Hetimit pasuror dhe financiar, kështu që mendoj që është sfidë për gjithë prokurorin, specifikisht edhe për prokurorin e rrit gjyqësor, që arritja rezultateve nga ana e prokurorit me këto institucione, mendoj që do jetë një hap shumë e rëndësishëm për të ecur para, po them edhe për të arritur tek produkti që ne kemi pritshmërinë e madhe. Në optikë me një drejtuesi, mendoj që është një udhëzim shumë I vlefshëm, I cili I jep një dinamikë goxha efektive, mendoj unë, akse masës sigurimit, arrest në burg, ose masës sigurimit, arrest në shtëpi, apo dhe rastet që lidhen me kompetencën vendore të seksionit të postaqëm. Kjo udhëzim, mendoj që është udhëzimeve me natyrë të përgjithshme. Unë e shikoj si shumë efektiv këtu udhëzim, ndonëse ngjeret për të para praktika dhe mënyra se si do të cilën, po themi, dhe prokurorët e thjesht, prokurorët në raport me drejtuesin, nëse kësë në faktin që edhe për shkak të komandimit të një numër prokurorës në prokurorën e apelit, mungesa e prokurorëve e ka shtuar fluksin e punës, po themi,
Kështu që ne edhe për të vlerësuar efektivitetin dhe mënyrën se si do të operoj, po themi ky lloj qarkullimi që gjithsesi e vlerësojmë si shumë të rëndësishëm në kuptimin të mirë dije, ne ngjelle për të parë mbi, po themi efektivitetin, ndoshta parë mbi është mendojmë që është një udhëzim i cili do të na orientojë dhe do na ndihmojë pas seksionit për kancer. Në parim me ndoj që janë dozime të cilat i shëbejnë prokurorisë, ndërkohë që efektiviteti ngjeret për të parë edhe në terma konkret gjatë zbatimit të këtyre dozimeve.